10 pedagog pritet të hynë në grevurie nesër pasdite nëse qeveria nuk merr asnjë vendim për nënt kërkesat e tyre për rritjen e pagave, shtim të buxhetit për kërkim shkencor, të orëve suplementare, rivlerësim të orëve të punës dhe rritje financimi për vjetërsi në punë. Sindikata e pedagogëve deklaroi se greva do zhvillohet në ambiente të brendshme ku do të jenë të pranishëm antar të stafeve akademike nga fakultete të ndryshme. Këtë përshkallëzim të qëndrimit ata shprehin se do ta ndërmarrin nëse kryeministri nuk rishikon problematikat në arsimin e lartë. Kemi gatishmërinë e një pjesë stafit, një numër i caktuar, i cili është i gatshëm që të kalojë në grevën e ngujimit si grevë simbolike, e padyshurueshme, por simbolike, do jetë unike besoj në botë. Bën fjalë 10 pedagog mund të jenë simbolike ashtu. Është simbolike edhe greva shpirtëve. Janë nga universitete ndryshme, por teknik mund të jenë dy veta. Ajo është formë e qëndrimit. Tani ne shpresojmë që mos vinte ajo pikë, derisa gjërat bëhen ose të marrin rrugë, do të thotë edhe 15% që nuk është, bërë është 7% realisht, një qasje më pozitive dhe kthimi vëmendjes aty ku duhet për ta ncjellë në nivelin e dur. Miratimi i shtimit të pagës së pedagogëve me 8% nga vetë universitetet nuk mund të realizohet sipas tyre, pasi në bazë të vendimit të Senatit Akademik të Universitetit të Tiranës, ai zgjat deri në fund të këtij viti, madje nuk përfshin as stafet ndihmës akademike dhe administrative. Universiteti i Tiranës ka rritur 8% vetëm për këtë periudhë, pra për 2-3 mujoshin tani që është tetor deri në dhjetor dhe nuk ka asnjë garanci për vitin e ardhshëm. Rrogat si koncept, kurse universitetet tjera, Politekniku për shembull, edhe ai gjatë kësaj periudhe 1-3 mujosh mund ta mbulojë me shumë vështirësi, por nuk ka siguri për vitin e ardhshëm. Në këtë 8% nuk përfshihet stafi ndihmës akademik dhe administrativ, që për ne është krucial. Bile sa ata kanë rroga kaq të ulta sa që edhe 15% nuk i rrit asgjë. Greva e urisë e paralajmëruar nga pedagogët do të nisë nesër në orën 16:00. Ajo vjen pas protestave dhe bojkotit të përditshëm të zhvilluar kryesisht para korpusit universitar.